Kreu i Bashkisë së Tiranës Edi Rama inspektoi punime që po kryhen për riasfaltimin e sistemimin e rrugës së Kavajës. Rama u premtoi qytetarëve se punimet në këtë aks rrugor që nis nga qendra deri tek 21 dhjetori do të përfundojnë brenda javës duke lehtësuar trafikun. Kreu i Bashkisë deklaroi se me një menaxhim të mirë të trafikut dhe me një vedije më të lartë qytetare, qarkullimi i automjeteve në kryeqytet nuk do të ketë më probleme. Problemi ynë kryesor me qarkullimin është në radhë parë një problem menaxhimi dhe bedije, menaxhimi nga ana e strukturave shtetërore të policisë së shtetit dhe bedije nga ana e qytetarëve, të cilët duhet ta përdorojnë makinën si qytetar europian dhe jo në mënyrën se si shpeshherë përdorin. Duke qenë besim plot se me këtë ritëm dhe me të gjitha projektet që ne kemi në vijim, do t'japim një rritje të ndjeshme cilësisë jetës në qytet edhe gjatë këtij viti, përsërisë se brenda shumë pak ditësh, deri në fund kësaj jave, shpresoj dhe besoj, i gjithë ky aks strategjik për qytetin do t'jetë tërësisht i rishtruar dhe në dispozicion të qytetarëve. Sistemimi i rrugës së Kavajës do të ketë të gjitha elementet e nevojshëm infrastrukturor, duke siguruar edhe sinjalistikën e munguar për personat me aftësi të kufizuar. Bashkia e Tiranës ka bërë gjithashtu të ditur se do të vazhdojë projekti për pajisjen me të gjitha elementet e sinjalistikës së rrugëve kryesore të kryeqytetit.